Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ngatërroi ujin me raki, vdes tragjikisht 2-vjeçari në Devoll. Një ngjarje tragjike është regjistruar para ditën e sotme në fshatin Sul të Devollit. Një fëmijë 2-vjeçar ka mbërritur i pajetë në ambientet e spitalit të Bilishtit. Nga të dhënat e para e deklarimet e stafit mjekësor, dyshohet se fëmija ka humbur jetën pasi ka konsumuar aksidentalisht një sasi pije alkoolike, konkretisht raki nga një shishe që familjarët e kishin lënë në banesë. Pasi e ka konsumuar, nga të dhënat e mjekëve, janë bllokuar rrugët e frymëmarrjes, duke i sjellë kështu vdekjen e menjëhershme. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Mësohet se ëma e ka gjetur djalin të shtrirë në dyqeme dhe e ka çuar menjëherë në spital, por fatkesisht fëmija ka ndërruar jetën në banesë. Para ditën e sotme në spitalin e Bilishtit ka mbërritur i pajetë një i mitur 2-vjeçar nga fshati Sul, Devoll. Nga të dhënat e para dhe deklarimet e stafit mjekësor, dyshohet se fëmija ka humbur jetën pasi ka konsumuar aksidentalisht një sasi pije alkoolike, raki, nga një shishe që familjarët e kishin lënë në banesë, njofton policia. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.